Ne kemi analizuar dhe monitoruar zbatushmërinë e strategjisë kombëtare të arsimit për vitet 2021-2026 të parashikuar, por e marrë në analizë deri në këtë moment në cilin ne ndodhemi. Për hir të vërtetës është një panoramë qartë e arsimit dhe gjendjes së cilën ndodhet sot arsimi në vend, duke nisur nga ai parashkollor, parauniversitar e duke vazhduar pastaj deri tek arsimi i lartë. Është për të ardhur keq që ne vazhdojmë dhe qojmë problematikat të cilat janë të përsëritura tashmë ndër vite, por më shqetësuset të cilat vinë edhe nga ky raport, është që sot 2830 nxënës janë braktisës në arsimin parauniversitar, në dy vitet e fundit 291 mësues i mungojnë sistemit të arsimit parauniversitar, gjë e cila tregon realisht në cilat kushte ndodhet sot arsimi parauniversitar në vend. Pastaj për të kaluar, për të parë edhe më në analizë atë të cilën ne apo politikat të cilat janë ndërmarrë sa i takon pikërisht largimeve, braktisjeve të nxënësve në shkolla, kjo tregon dhe kuptojmë se kemi të bëjmë me nxënës të cilët do dalin më pak të shkolluar apo rrezikojmë të shkojmë drejt një kapitali i cili është jo pjesë e institucioneve arsimore, gjë e cila duhet ishte si një ullrëfyes për të prodhuar qytetarin nesër apo për të prodhuar profesionistin nesër. Për të kaluar pastaj tek aftësitë digjitale, shpeshherë i përmendim, vitet e fundit i kemi kthyer edhe në kryefjalë me promovime të fundit, por në të vërtetë vetëm 70% e shkollave në Republikë kanë kompjuter apo 5% e tyre sot kanë një sistem wireless për t'i ofruar një shërbim të digitalizuar një nxënësi, një mësuesi i cili ta përdor këtë jo vetëm për aspekte pedagogjike, por edhe nxënësit sa i takon asaj cilët ato kryejnë brenda institucioneve arsimore. Sot jemi në raportin ku një kompjuter është përgjegjës për 20 nxënës, pra jemi në këtë raport matës. Dhe realisht jemi shumë larg. Jemi shumë larg asaj bote digitalizuar që ne pretendojmë konkurrojmë rajonin, pastaj për shkuar drejt parametrave të cilat strategjia i vendos, por që në fakt ajo që kemi parë në këto vite, shumë pak prej tyre apo trendet në cilat ne shohim zbatimin e kësaj ti dokumenti strategjik që në fund është shkrijuar si një vëj busullë orientuese për gjithë sistemin arsimor në këtë arë kohor të viteve, ne shohim që jemi larg atyre parametrave apo atyre elementëve të cilët sot duhet ishin zbatuar.